e njëjta sukur në Prishtinë dhe në Gjermani, ka dalë njëjta lloj smuje. Atëherë na kanë shpjeguar si duhet një operacion shumë i gatë, 5 orë ka bëj operacion. A ishit të dy bashk? Po, po. Po, 6 muaj në po. 5 muaj kemi ndajt bashk, ku jemi shku. Kë mas 5 muaj vetë u kthy, se ishin edhe 2 fëmijë të tjerë në Kosovë. Unë e kom ndajt atëherë. Kur kemi bëj atë operacion 5 orë na kanë lëmuar si ka mundsi njëna kom jetë pa lëvizshme. Se u kanë ngjitur komës dhe u prek njëja limfatike e komës që u hik smuja. Edhe ka mundësi që jetë e pa lëvizshme. Po, deshti Zoti mirë, kaloj në operacion mirë, kaloj, filloj me terapi, hinin kimioterapi, 21 kimioterapi ka marrë infuziona, edhe i ka marrë 7 paqeta lloj hapa, edhe i ka bërë 10 radioterapi, viti parë. E gjatë kësaj kohë, ta pys pak edhe Zotrin Islam, gjatë kësaj kohë, mjekët atje në Turqi edhe gjatë që po spjegon zonja Roz, gjitha terapive që i ka marrë, që ka thonin mjekët? A jepni në i shpresë për një përmirësim gjendjes, apo çfarë përgjigje jepshin? Po, ata gjithë kohën kanë thonë që është ka hecë mirë, po për para, domthonë, gjithë kohën ka pas sukses, kishë tash si pas të nëve. Nën stop e kanë për cilë, u shishin që mjekët bashkërësuri e ka do shumë dhe ka për cilë tonë kohën, e ka mojtë si shumë ka, që më thonë, e ka për cilë me gjithë dësanë. Po, nuk e di, kamarimi ta shumë bo një farë asë në shgënynë, shkërt. Që ka ndodhe? Që ka ndodhe atje? Nuk e di, ata tha në shkërt në regull, më një më shku, bile kjo që i ka ndjera, të ndoj kësa më shpet më artë nëj. Shapret bë ta shojmë, në ashta, atin, në nëj reakcion, në ashta, në ndodhe, atin, jo shpak shpet më shku, jo tha, unë sa më shpet du më shku, tha se më mërzit, tha së më majtë, të tha. Më tonë, pas gjithë përpjekjeve, pas gjithë terapive, edhe në anën tjetër që e tregut, edhe shumë të kushtushme, po ashtu. Ka qenë një shumë e konsiderushme e parave, sepse me sa kam edhe ledzova për lojen e sëmundjes, ishin medikamente të jetë kushtushme. Shumë. Pra, vetëm një barën të e për i vogël, kapte mira euro shifra, po? Po. O konë kejtë ruda, o konë 10.000 euro, o konë një kemoterapi. Që e dyta që kemoterapia dytë, e akon shumë kushtushme. Që shë e përbalut? Zonja Roaz më tregoj që krytë familia janë solidarizu me ju edhe janë bledh, janë mobilizu me një herë me ju. Me ndërëj gjithë. Fondi Dash Gulla, i ndire që kanë drujet që 2 vite, djallit i Faiki, shëqëria, si kanë dëgju, prej vlavë tamë, sa dhe vlavë në kam jashtë, me një herë i ka organizu aty për 24 ore kanë mbledhë një shumë ofër 3-40.000 euro për punë nëse. Për pagesa ka thonë ju veç këqërë në thminë për pora për këto sanë mësë të qarë një kryjë dëmonë në të stop fokusohin thminë ma shumë. Për ka pagesa për sanë në kanë thonë dhe 1.000.000 euro në bonft, neve në keni masë, do më thonë. Po vetë Ylberina, që që përjeton të terapit, që që përjeton të procesin? Ylberina, te i në moment fundit, në Turki u konë pozitive. Jo, ka ndasht jetën shumë. Ylberina shumë ka ndasht jetën, ka luftu bre, pra më noj u kanë bërë 15 operacione në trup. Ajo, asë një moment nuk u dërzu, vetëm tash që Ylberina sot 2 muaj që ka dikë, së të nëmë, vetëm Francë, që shkum për 2 javë që e mujtë, e mas muja, i brina që së qu. Se ajo asë një moment, ajo ka marrë kimioterapi edhe u qu. Me njëherë, ka hi ka bo TikToka, ka hi ka bo këcime, kongë, so konë thëmi shumë pozitiv. Një orë, nëse ka pas energji, qatë orë ka shfrytzu me bo një shka. Pra në Turqi, ju thanë që gjendja asaj është stabile? I brina një vit ka marrë terapi, ka marrë terapi tjetër, një vit, 2 javë pa unë shu, që nga fanë mirë, se gjithdo sandë që u bëk e piciti e marë, dilë ke postër, mirë. 2 javë pa në shujtë brejnës, apet ju ka këthysë muja. Edhe kanë bo apet operacion, kanë bo biopsi, ju ka këthysë muja apet edhe ma e igrë, agresive që thujmë na. Edhe u duft me hinja atër tekrar operacion terapia matrona. Edhe ka hinë që të kejtë rukden, si kjo dhe ma e shtrajt, edhe jenë kanë 2 loj hapa që janë me kinisë dhe tafindarë.
Brina, kur ka fillu me këtë terapi tjetër, ka fillu 16 sopa i ka marë. Këtë tjetërën, këtë ruden, 33 mekanista, 7 tafenlara, që i ka marë vitin e 2 që kina hi. Po, në fillim, kur ka fillu me këtë terapi, Brina, çdo ditë i bike mume. Se ju lodh imuniteti, apet u duf me bo radioterapi, apet i ka bo dhe 13 seansa radioterapi, po kur ka bo seansat e 13 atë qiro shumë, se gjithsej 23 radioterapi i ka bo, nërë kra, ka kroj i djoth, ajo pjesa radioterapive ja ka shkrin një pjesë të mishit. Edhe ta shërë kua u murë një vetë edhe kjo terapi, edhe gjdo se anë dilke mirë, bëj ke picitia mirë, bëj shinsanet mirë, poster. Po në kuën e fundit, erdhë kua u bo një vit edhe me këtë terapi, edhe kanë marë, kanë këqyrë, kur u bo pëtësitia, kanë dyshu që nërë kra, që aty ku ka dik, radioterapi ka si pikë së mujës. Te brini tretë. E kanë marë, kanë bo operacion, ja kanë hikë brinin në Turki. Edhe e kanë marë biopsin. Edhe pretën biopsin 10 ditë që ka dalë, la kanë thonë si mirë ka dalë biopsia, mirë është pasur, nuk ka smuj. Na kemi kontrolu, s'ka smuj, edhe e marë PCT që u banë, me 23 shkurt e mori, me 26 shkurt PCT-ja. Pasur kanë dalë, na kanë thonë që do sanë është mirë, veç mundi mu këthy në Kosovë. Mas 2 mujve, mundi marë në kontrolë. Ma e keqë është se 1 vite, 2 muj e kanë lonë qiken pa hongër bukë vetë me gluten free. Se e kanë bëz disa herë gastron, edhe jo ka qëlljak, lukët, që thujem na milë të barë që s'gudzo më hungër, një vetë e dy muje kanë lanë që s'gudzo në kjo më hungër. Aja si shkon heqë, që i ka të rujtë, na të i blevi që gluten free, se i thanë, aja si shkon heqë. Pra dyshimet e juja janë që mjekët atje kanë dhënë diagnozat të gabume dhe terapi, vajzan, në një periudhë është trajtu me terapit gabume, apo kuptoj qartë? Po. Terapia dytë mirë, kanë vetëm për gastro, që po thamë një vitë e dy muje kanë lënë që në kanë thonë që zgudzën me hongër me milë të barë, vetëm e gluten free, aja nuk i shkon heqë. Dhe qësh e kuptu që... Se në aja fillum, kër shkum të një spital tjetër, se në aja në konë Turki Medical Park, kër e mi shku një spital tjetër, liv, o thirkaj, kër e kanë kontrolu, i kanë thonë nuk ka mundësi. Fillon të hanë ka pak, që eshe qika që vjellë, ose barkqiti, ose dishka monem, okej, leta ndërprejnë, po që eshe si s'ka dishka, nuk ka, së është të mundshme. Filloj qika, edhe asë një sanë mos indikaj. Vetëm, sa ka najtë pa hongër, e pa ngini, si thuj në shku. Unë di që asë gjomo nuk e përmirëson gjendjen edhe nuk e këthen në jetë Ylberinën, por a keni tentu me ndjekë në një rrugë ligjore për dyshimet e juja që i keni? Po tashti na qysh me ndjekë në Turki, se na sa u këthym, me 20 mars dul biopsia, është shumë mirë, me 21 mars që jemi i këthy. Na shgënyën në përfundim, na tregun drejt që e ka me ta stazë, që aty në hametë, pëse me në thonë ata që janë në regullë shkoni, apo o konë puna që osos pako e pagesav, ta s'mujnë me mërmo, dhe ta shti i qojmë Kosovë, le të rëndohë gjendja, ta më ledhin pages, edhe vinë edhe herë. U ma mërmanë se qaj o konë, po pëse me s'me në tërgu drejtë se për pagesa në e këshim bo tërguva, dhe një milionerë në kanë thonë që na i bojmë pages, veç njek në mrasë si ju për i bëjnë. E që aty pëse mësë me të rëgu drejt, që mja rëziku shëndetin përshkak se ka pos në interes dhe vetë aty. Se ta shpëndokut pak si një loj biznisit ata u konë. E që është për fatkeci, në fakt është për njërin. Ata është shumë të keqë. E kuptan që mund të ketë njërës të tilë që luaj në shëndetit. Brinës dy herja ka ndërprej terapin, si është sos paketa. Po, është në anë thonë dhe njërë. Si është sos. Si vokti. Aja smuj, Ylberina nuk ka gudzoft asë një moment një nalë terapia. Se smuja akon që asisoj si nuk gudzan. Ajo, edhe pse shume rinë mosh, duket nga aqë sa në keni tregu që ka pas një shpirt shumë të madhë, edhe kalon edhe një porosi shumë humane. Në fakt që kure mendon që e ka thonë një vojzë në mosh ka shtrej, të habit, qëfar thmijo. Të habit, qëka ju ka thonë?
Shumë. Ajo, mu kremi shku, që shkum që u këthujmë për Turkije, që na thanë që mirë, 8 ditë, s'ka posma, vetëm sa i në këthuj mas 2 vjetë e 2 mui, il brejnë së vishë që ka formu si kokër. Edhe jemi shku në Prishtinë, kërë kemi bon skaner në Prishtinë, në ka thire në verë hasi mi i ko që është, në dhomë vetë, se me il brejnë njërës asë me e pa, e se feke nuk pëmuj me e pa, qëfarë thëmije shumë i zgju. Edhe më kanë të regu si thëmija është i smutë, ka tha me ta stasë më shkni, ka lezionit së mujës në barkë, thash s'ka mundësi, thash nga visa imin shu që të ditë, thash nga kanë thonë mirë, biopsia mirë, s'ka njerë i ka dalë mirë, picitia mirë, thash s'ka mundësi. Neve tha otë nga dalë, shumë qika, është shumë keqë, veç njona më shkni e djathë, është e blu në pësë. E lata është që ditëm që shu kanë shu, kështo, adin... Nga kanë shkurt, jemi prej, ej. Ju pëndije në të mashtrum. Të mashtrum. Se mos me nga thonë, 2 vjetë, 2 mujë, o më numë, nuk ina të mujtë ma shka me bo, vazhdojnë dikun një ashtiti të tërkonë, se na nuk mujna ma. Po, na në shumë mirë, mas 2 mujve hajdi në kontronë. Atër ma atë rrugë, na imi shku në Francë. Më kanë thonë Prishtina, ti bojmë letat me shku në Turki, thash ja. Më thash Turki ja, më pas kanë zhgëny. Më kanë shumë thminë smutë, edhe ja kemi mësi për Francë. Për posë kërkesës që keni dasht me plëcu dëshirën e saj, ka qenë edhe përësia tjetër që juve ju kanë bet ato barna dhe gjitha jo shumë e shpenzume për to. Edhe ju, me gjithë dhimbjen tuaj, keni mbledhë forcen që të pakten të jene e ndim për dikon tjetër edhe keni dasht që në emision të bëni thirje për gjitha ta njerës të cilët mund t'jen duke kalu me tipin e njejtë të sëmundjes, që juve t'i dhuroni ato porna cilat, veç se i keni blejt ashma. Po, kuj t'i përshtatet të diagnozë, inshallah nuk ka kësi fati, së kërë Ilbrina që e ka, po, juve që Ilbrina, po shumë thmi, se nasa jemi konë tërki, nënë thmi ka ndik. Nënë thmi ka ndik. Shumë thmi ka ndik. 50, 50, po thuj se... E, ishala nuk i ka fatë kush një pikë ta hopa, po sa rinë të one, ma, nuk përdojnë, ato jenë pagu, kështu që kush t'i ka fatë, fatë me thonë, se nuk ka fatë i mirë, po sa rinë, mi blejnë, është terapi e shtrajtë. Sa janë këto, për shambu? Njona është 3.000 euro, njona është 2.000 euro, gati. Ta finë dojnë komplet, shkojnë komplet, 5.000 euro është mirën se kombinu, ma jenë bashkë, nuk banë njona pa tjetë. E kërë jemi shku në Francë, që i këna bo skanerat, i kemi bo për së fillimit edhe atje, na kanë të regu se këtë fëmi nuk është i shëru. Qysh ka mundësi me nëshu, me metastas, njëna më shkënith, është krejtë e hongë në prisë mujes, plus ka ojnë më shkëni, jove që tash, po që sa ka ko atje që jeni, gati që i ka me ojnë më shkëni. Qështë ju kanë të regunë të rëkinë. Përse kanë nëllë terapinë, dëmë në dëmë. E atë i brina, kur ka në që i kanë thonë që i të kanë shusë smu, më ka thonë, mom, por zoten, ki me dalë dikon në televizion, ki me full, se më kanë shusë smut, më kanë rajtë Turkia, më kanë shumë mujnë, shumë edhe thmi tjërë, si i brina konë thmi, shumë i zhjullë. E ma kalona manet, mom, ki me full, dikon, për smujnë teme, për rasën, se që shumë kanë shu. Se me nëzis ka pritë më këthuj, të ditë si ka zgatë ma ekzim. Kërë jemi shku në Francë, se në Turki pa pare, asë një moment nuk të këqyrin. Ilbrinës dyja ja kanal terapinë, si usos paketa. Në Francë, vishme një letër të azilit që jemi hi, unë me qikë, se islami nuk ka mujtë me hi, so dufke puna thmive më uftu, më këthuj. O, se këshme në dufke. Me një letër të azilit e kanë shti qike në ndorë. Me tëna senet, kanë kontrolu, për cilë, me tëna, tëna, tëna. Edhe Ilbrina në majnë filë, në prilë, me 5 prilë imi shku në Francë. Vetëm të eri sa imi ra në ato djenicit, ku me shku, tek me shku në për Francë, edhe në kanë shti filë azil. Kë imi shdrypë në Francë, mas pojtë imi shdrypë të kunatin në Zvicër, kemi në e dy netë, atër imi shku në Francë për mu trajtu. Dhe mi shku në Francë, e kanë po si është smuja shumë e ranë, ne kanë thonë se këtë smuja vetëm në Strasburg. Duhet mu trajtu së është smuja shumë e ranë. Dhe mi shku atje, për herë kanë fillu,
Ka bon gati një muaj, te sa o bon biopsia, so bo qika pet operacion, mu bo biopsi, na dul se e ka smunj, tha, malin. E ka, tha, s'ka, osht ta qika krejt, tha, smut me smunj, në trup, qush e kanë shukshtë. Fillun prej her me dy drenajra i ka pas, të janë zerujt, edhe 5 javë ka qenë në intensiv, më oksigen të madhë, që u konin bërina, mja shliru frimarjen. Zonja Roaz, edhe sotri Islam, unë, po ju përgëzoj për shpirtin e juaj kaq të madh në fakt edhe për gatishmërinë e juaj që t'i jepni ato borna edhe për njerëz të tjerë që mundën me qenë në nevojë. Edhe do të thotë që këtë gjithë dhimbjen që e keni për brenda të vazhdoj të kthehet në forcë ashtu si e keni kthy edhe siç e thatë edhe në fillim. Keni edhe dy fëmijë të tjerë, kështu që do të na besoj forca më e madhe duhet me qenë ata. A mundemi me ju dhonë leje atyne që po na shohin me ju drejtu juve nëse veç kanë nevojë për këto hapa, ku munden me ju gjetë, a munden me ju shkrujt në përjetët sociale, për shambull nëse keni, se nuk kisha dasht me e bu publik ndo një numër, munden me na shkrujt edhe në faqet tona atë emisionet, dhe nëse është një kërkesë serioze, na u adresojmë prapë tek ju, po edhe juve munden besoj me ju shkrujt. Së është problem, heq, vetëm se njoni hap mekinist, jo është 10 vjetorë, 2 muaj, tash... A fati, po, ta finlare është 2025 në Kovak, a mekinist është edhe 2 muaj. Adin, una që mas 10 vjetorit nuk përdorët atër mas, i dela fati. Ata finlari ka ku. Së është problem? Ju vazhdojnë të janë i forca a njën i tjetrit edhe e dy fëmijëve të tjerë për shpirtin e Ulberinës edhe për gjithat shpirt madhë që kishte pas ajo vajzë edhe ka që zgjut moshë ka që të rejtë. Shumë o kanë fëmi. Nuk kom fjallë në fakt me shprej e qardhjen tem. Zdisa herë më ka thonë du më shku për aktreme, më thekë e thera këtë që ako shpija, kushën ta. Gjekin. Gjekin, më ka shti, zdi sa herë shkruj, o më lëtë këtë lutëm, shkruj, për më shku me hinë jadin për aktreme. E pas qef me lujt me përkrona së rafu. Më shtike dhe mu, që ju në jemë pakin bëllë, hesë ke me dalë në TikTok e në zërë, këtë me zërë, hesë. Një farë, zdi që me thonë. Faleminderit që më lodhët forcën edhe vetën me ardhë sot këto, me ja përcu këtë dëshirë Ulberinës. Faleminderit, që ishe mujtë. Ulberina ka shkru në gjarën e vetë, 2 vjetë e 2 mujtë që ka nejtë në Turki, e ka shkru vetë, ne e kemi gjithë në telefon që i ka madhë, tashja ka gjithë, e ka shkru me lidzu. Donë ti me lidzu? Ti, së është problemë. Që mundësh tim një, që s'mundësh, lecaj dhe unë. Po më sfidon shumë, okej. Nëse është që i shkojmë. Nëse është kjo kërkes, a ju të... Këto janë fatë të tim brains. Ma keqe se kuptej që s'ka me jetu që aty në ka ngushtu shumë se... Okej. Po i dhe njërë dhe të nëmrumën që s'ka me jetu është shumë. Në Francë shumë mirë, u ka një këqyrje edhe paporë, si thujnë që i në konë. Një këqyre në maksimum o konë. Po qaqë, shka kanë pas ato një të keqë, vëtë si kalëzëshin, sa kimi e tu. Ju e keni gjithë këtë në telefon? Në telefon qika e ka gjithë. Për shëndetje, sot dua të tregoj për historinë e jetës time 10 vjeçare që u sprovuva me smundje, e cila filloj vetëm me një shenjë të lindjes, pastaj atë shenjë e bëm operacion dhe mjekët në than të bëjmë biopsin Prishtinë. Pasi u krye biopsia, rezultate i na u këthyje që kish dalë tumar. Edhe pse mjek nuk besonin që kjo smundje mund të gjendet tek fëmijët si unë, në moshën 10 vjeqare, sëpse është smundje që gjendet vetëm tek të mëshuarit, që janë bi moshën 60 vjeqare.
Pastaj na kërkuam prap ta dërguem Gjermani për ta vërtetuar më sakt nëse është i njëjti rezultat. Pritëm 10 ditë dhe na u kthye analiza me të njëjtin rezultat si në Kosovë. Mjekët kërkuan të bëjmë dhe një operim tjetër më thellë. U krye operacione dhe gjithat kohë që e kam kaluar dhe ato gjëra askush nuk më tregoj se çka kam. Për një ditë e poshtë tek mesazhet në telefonin e mamit tim. Unë nuk kuptova asgjë sepse se dija çka ishte një tumor, por familja ime ishin mërzitur shumë kur e kuptuan për këtë sëmundje. Pastaj na dërguan në Prishtinë për t'u shtruar në spitalin e Prishtinës për t'u trajtuar aty. Por mjekët kur i pan rezultatet na thanë që nuk mundem këtë fëmijë me trajtu këtu, sepse është sëmundje e rrallë tek fëmijët dhe nuk trajtohet këtu. Pastaj na thanë të nisem urgjent për në Turki brenda 24 orëve. Familia Gola im ndihmuan shumë financiarisht dhe te zaki me procedura tjera dhe e bënd të mundur që unë të nisem për Turki brenda 24 orëve. Erdhëm në Turki me prindrit dhe te zakin tim. Ata më bën analiza tjera dhe biopsi sepse nuk besonin që kjo sëmundje është tek një fëmijë. Nga rezultati biopsis, prap doli e njëjta sëmundje. Ata më than me bo një skaner të thell. Pas këti skaneri than se duhet të operohem në stomak dhe nga ky operem mundet me mbet këmba e palëvizhme. Pastaj ky operem zgjati 5 orë dhe u kry me sukses. Për 2 javë nuk munda të lëvizje këmbën e djath dhe as të ecja. Mjekët na than që duhet me vazhdu me kimioterapi dhe skanera ko pas kohe, për të parë se si po ndikon kimioterapia. Një vit u kry dhe gjithë shka shkoj mirë. Mjekët më thanë se jam shëru dhe do të kthehem në vendin tim. Një javë pa u kthy diçka ndryshoi në trupin tim dhe më thanë prap të bëhem operacion, sepse në vendin ku është kryer operimi ka dalë diçka si shenja e sëmundjes, si topa të fryer. Kur u kryer operimi dhe prap u bë biopsia, më thanë se duhet edhe një vit për të trajtuar me kimioterapi edhe me trond. Unë, si çdo herë tjetër, e mora me pozitivitet dhe thash se kjo është e lehtë dhe do t'ja dalë si çdo herë tjetër. Unë beta pa u kthyer në vendin tim. Dhe terapia ishte më e rëndë sepse ishte për moshën mbi 60 vjeçare. Nuk munda ta përballoj shumë sepse ishte shumë e rëndë terapia dhe mlodhi shumë dhe mbinte efekt atëherë mjekët ma ulën dozën e terapisë. Pas një viti e gjysmë tash unë jam më mirë dhe më lejuan të shkoj në Kosovë. Kur u ktheva atje, u ndjeva shumë e lirë, sikur nuk kam marr asnjëherë terapi dhe sikur nuk kisha qenë smur asnjëherë. Pastaj erdha prap në Turki për ta vazhduar trajtimin. Kjo ishte sëmundja ime për cilën nuk u ndjeva as pak mirë. Ja çka kam pas dhimbje vetëm pse doja jetën time dhe doja të jetoja dhe ta vazhdoj jetën me pozitivitet. Në këtë kohë ka pas momente kur më ka shku menja me u dorzu. Milion krejt se mendoja që prindë të mi janë lodh me mu. Dhe se unë jam ajo që i kam lodh dhe i kam bot mërzitun. Por e kam kuptu që unë se kam zgjidh këtë sëmundje, por Zoti ma ka qu dhe nuk është faji jam. Në këtë sëmundje kam su kur mos mu dorzu. Dhe kam su se sa me rëndësi është shëndeti. Kur mos u dorzoni sepse gjithçka ka me u bo mirë. Më ndu balë, shumë i balë. Falendraj dhe shtetën që jenë kanë shumë atë ofër 300 mirë, që i kanë bo, në manë në kanë përsi edhe dhe ata. Edhe kushajt, familja me këtë farafisin, kush kanë dëgju, ofër 100 mirë, jenë mledhë që me në përcil, falendraj gjithë, po nuk pati sukses shumë i balë. Shumë i kemi posë, masë në gjdo hapë. Kjo konë, si thoi, nuk e di asë një nënë që e ka përcilë thëmin dhe në fëjmë në fundë. Nuk e të shaj në asë një moment. Edhe ju lusë të jeni të fort, edhe për hirë të dy fëmijëve tjerë. Edhe... Ta këtheni gjithë këto në forës për shpirë të saj, për kërkesë të saj. Sepse si që ka thonë, nuk bënë më të rëzu kur një, të avarësishë. Edhe që më kone fundit për dy javë, që e solmoj më në trunë, më të rëzu. Nuk e di ku merë këto në të energji, shumë. Se ajo asë një moment, pra. Falim dirit, shumë, qërdët, nuk kom fjallë
Mi falenderoj. Falenderoj juve, mas pari që i kini shkru. Ju lutem, për ne në faker pak e si kleshme. A kalon. Falenderoj juve. Librina, që sësh në nëj, nashe. A manetin ja krejva. Falenderoj të gjithë, se tre vite nuk janë pak. Në kanë gjithë shumë, shumë. Sidomos, to kohën e fundit në Francë, kunatin e kunatën. E kom pasë gjdo netë, dy javë ditë me mu kanajtë. Në Francë, me qikme. Nësë kësha drajt vizë, tre mujo, shë që pinë të... E kështu që i falenderoj zemrësisht, të gjithë që a kanë bërë për këtë vajzë, nuk eksiston kundë. Tri vjetë nga, vetëm së mujnë i lëbërinë që kemi pasë derë. Për ka parja s'kemi pasë asë një problem. E kështu që vetëm Allah ishë përbleft, dhe gjithë ata që kanë kontribu, si familjen time, si miqallart e burrit, të gjithë, golajt, kanë bo maksimumin, te në moment fundit, vajzës, ata i kemi pasë masë. Zoti u dhashtë forcë, e shpirti saj për shofë që të mund, po që falimderit shumë. Falimderit dhe për juve. Gjithë njerëzit që kanë këndetin, me pagesë, do mund milionat mi afru, shëndeti ku ta është, je pësa dukë shpara, ku ta ki shëndeti në është. A ma vete? I lusë që mësë... Kënë kujdes. Që do të kënë shtërësi, mësë dërzohen, kërë kanë shëndetin e mija. Vetëm të kënë kujdes, se na jemi ma shtërë shumë. Pare nuk përbe ke punë, kur që? A kanë gëshgënju shumë. Jo vëqë nga po është edhe rasti lumë për Doniqit, që ka dikë tash 4 muaj dhaj. Ti marim kohë më shpa. Po, më falë, se jem në fund edhe, më duhet edhe ta përmbyllë emisionin. Miq, ju përshëndes, shihemi nesër.